Ndërkohë do ndalemi me një lajm të fundit, ashtu siç e keni ndjekur edhe pak minuta më parë përmes fleshit informativ, vijojnë protesta e banorëve të Unazës së Re, të cilët protestojnë për afro një viti për mos prishjen e banesave. Banorët janë të lidhur me zinxhirë në duar, simbolikisht, ndërkohë në vendngjarje ka dhe forca të shumta policia. Për më tepër detaje do të lidhemi tani me Dorjana Bezat, e cila ndodhet aty. Dorjana, përshëndetje. Përshëndetje Enti, unë ndodhem në zonën e Unazës së Re, aty ku që prej orës 18:30 ka nisur protesta e përditshme e banorëve të këtij aksi, të cilët kundërshtojnë projektin që prek banesat e tyre dhe i nxjerr në qell të hapur. Në mënyrë simbolike, ata janë lidhur me zinxhirë për të treguar se do të vijojnë qendresën e tyre që po shkon gati një vit për të kundërshtuar këtë projekt që sipas tyre është i palishëm dhe korruptiv. Banorët në ndryshim nga herët e tjera protestën po e zhvillojnë në dy anët e rrugës pranë trotuare, kjo sepse ka një prezencë mjaft të madhe policie, në ndryshim nga ditët e tjera ka një prezencë shumë të shtuar, rreth 70 automjete policie dhe forca të shumta të policisë së rendit dhe ato shqiponja janë në këtë zonë, duke bërë të pamundur që banorët të bllokojnë rrugën në formë proteste, pavarësisht se ata kanë lajmëruar policinë e Tiranës duke dorëzuar një leje që e lajmëron të policinë se nga data 10 deri në datën 16 ata do të zhvillojnë një protestë të përditshme me bllokim simbolik të një ore të këtij aksi me qëllim ndërgjegjësimin e qeverisë që të rishikojë këtë projekt të Unazës së Re. Në mbështetje të këtyre banorëve janë edhe deputetët ose saktisht deputetët e Partisë Demokratike, pranë meje është deputeti Klevis Balliu. Zoti Klevis, si do të vijojë protesta? Protesta do të vazhdoj. Unë do juftoja që të më ndiqnit, të shikoni se sa forca policie kanë ardhur. Këtu janë rrjeshti i parë, keni rrjeshtin e dytë dhe shikoni dhe ato forcat e policisë atje. Tani këtu qartazi krimi momentalisht mund të bëj çfarë doj. Çdo bandit, çdo kriminal, çdo vrasës, çdo hajdut tani është në qeft vet, sepse gjithë policia e shtetit është këtu, është tek Unaza. Edi Rama nuk ka hallin e krimit, e të bandave, ka hallin e Unazës, sepse këtu i ka parat e veta, këtu do t'i vjedhi lekët e veta, ka 20 milion euro dhe ka 90.000, 100.000 metra katror ndërtim që janë këtu për të bërë pallate. Dhe kërkoj që të kishte gjakderdhje me këta oficer policie dhe qytetarët. Qytetarët në një vendim patriotik dhe vendim heroik refuzojnë të bëjnë gjakderdhje dhe të përplasen me policinë e shtetit, sepse ata s'kan punë me policinë e shtetit, ato kërkojnë dialog me qeverinë. Nuk ja zgjidh hallin policia banorëve, hallin ja zgjidh qeveria. Policia duhet ishte në funksion e vetë, në punë të vetë, duke kap kriminal, duke kap bandit, kap të Kajmakun për shembull, që duhet arrestuar, të kap të Valdrin Pjetrin, që është arrestuar, që duhet arrestuar, sepse kanë shkelur ligjin. Kap të Abdylaj, Bajrat, gjithë bandat, krimin, drogën, ato që thoshte Fatmir Xhafa, 40 banda që drejtojnë vendin, s'janë kapur këto. Sepse shikoni çfarë halli ka ai, do të vi këtu. Bundestagu i kërkoi Edi Ramës, lufto krimin, lufto korrupsionin. Ja kërkoi Europa, Angela Merkel, të gjithë. Ai nuk lufton krimin dhe korrupsionin, kthehet në Shqipëri, mbasi takon Vučićin me sponsorizim të Alex Sorosit, vjen këtu dhe sulmon qytetarët. Do të arrestojë qytetarët. Nuk lufton krimin organizuar, por lufton qytetarët e vendit. Kjo është teoria e Edi Ramës. Tani Zoti Balliu, me ndryshimet e reja që ka pasur kodi penal, janë rreth 6 protestues, të cilët me ashpërsimet rrezikojnë deri në 3 vite burg për bllokimin e rrugës. Si keni menduar që ta vijoni këtë protestë maraton, ta themi që ka një vit që vijon, duke qenë se qytetarët rrezikojnë që të burgosen me 3 vite duke bllokuar fizikisht rrugën? Tani, absolutisht, arrestimet janë të palishme. Pse? Kodi i cili flasin këta me propagandën e RTV-ve të vogla që pagohet me parat e drogës të atyre të cilët merren me drogë, që duhet të ishin duke kapur këta policë janë këtu, po këta janë të zënë duke kapur banorët e Unazës, nuk merren me kriminalat vinë këtu. Dhe këta vinë tani këtu për të arrestuar banorët e Unazës. Kodi penal i këtyre bëhet fjalë për bllokim rrugë. Bllokimi i rrugës është kur
Bllokimi i rrugës është kur një njeri bllokon rrugën për çef vetë vën një blokadë aty, një tull, një gjë, diçka të tillë. Kurse këtu është protestë. Protesta është e lishme, është e drejtë kushtetuese. Dhe në çdo protestë të botës bllokohet rruga. Në çdo protestë. Edhe po të protestojnë te kryeministria bllokohet bulevardi. Për shembull, Erion Veliaj sot bllokoi rrugën për të bërë vrap. Erioni, Linda, ku diun kush bëri vrap aty. Tani a arrestuan Erion Veliaj këto që bëri vrap aty? A arrestoi njëri se bllokoi rrugën ai. Po si lejohet evente propagandistike të qeverisë dhe nuk lejohen që të protestojnë qytetarët, ai e bllokoi rrugën. Qytetarët tu po e protestojnë sepse po i shëmben shtëpiat. Shtëpiat i shëmben për shkak të një afere korruptive, një projekt korruptiv. Ky projekt korruptiv është momentalisht në nënhetim. Si mund të jetë dhe në zbatim? Kush merr përgjegjësi? Dhe çfarë kërkojnë banorët? Banorët kërkojnë thjesht dhe vetëm dialog me qeverinë, që të zgjidhet halli dhe problemi i tyre. Shikojeni kamerën, ftoj kameramanin, shikoni ato pallate. Dikur ato pallate kanë qenë shtëpia private të palegalizuara. Në kohën e Partisë Demokratike, ato shtëpia u fol me banorët, ranë dakord dhe u bën pallate, ato morën hyrjet njësoj siç e ka ligji dhe gjithçka. Kurse këta nuk duan të flasin me banorët, sepse kanë hallin e kullave të cilat do pastrojnë parat e krimit dhe drogës, të atyre kriminalëve që duhet kapin këta oficerë policie, të cilët janë shumë të zënë këtu tek banorët e Unazës. Ndërkohë banditët janë qetë vetë momentalisht. Ata nuk bëjnë absolutisht s'kan asnjë problem, po vjedhin, po bëjnë plane për vrasje, për krime të ndryshme dhe nesër ju do zgjoni mëngjes dhe do shihni që do gjehet një kufon këtu, një kufon atje, sepse krimi është rahat, se policia nuk i sulmon. Nuk ka Balliu, për projektin që ju e cilësoni korruptiv, keni protestuar për... Është në ndërtim momentalisht, nga Arta Marku, ka 9 muaj, dhe s'ka asnjë të arrestuar, vetëm banorët janë arrestuar. Kurse protesta është e drejtë kushtetuese. Pyetja ime është ju kundër këtij projekti keni protestuar për gati një vit dhe asgjë nuk është bërë, thatë edhe vetë nuk ka asnjë të arrestuar dhe projekti vijon. Ka një gjë. Si do të vijoni më tej? Shtëpia këtu. Për 10 ditë i tha Edi Rama, merrni plaçkat dhe largohuni. Se do t'i shëmb. Kanë kaluar 12 muaj. Shtëpiat janë këtu dhe shtëpiat do vazhdojnë që ndrojnë këtu. Kurse Edi Rama është drejt largimit të tij. Fundi i tij është ka mbaruar edhe në Shqipëri, edhe në Europë, edhe në Amerikë. Ai ka mbaruar. Është në ditët e tij të fundit. Këta që e ndjekin, anijen që po mbytet, do shkojnë bashkë me anijen. Edhe bojrum le të vazhdojnë rrugën, zbatojnë urdhrat e palishëm, do dënohen dhe ata që kanë dhënë urdhrin, do dënohen dhe ata që zbatojnë urdhrin, absolutisht ligji është ligj, duhet i përgjigjen gjithë njësoj para ligjit. Dhe do të mbajnë përgjegjësi, por projekti është korruptiv dhe është momentalisht në ndërtim dhe këta vazhdojnë ta zbatojnë. Ajo çfarë mund të them unë, është ky sulm, nëse deri dje kjo kauzë ishte kauza e banorëve të Unazës për të mbrojtur shtëpiat, sot Edi Rama po sulmon protestën, po sulmon pluralizmin, po pluralizmi është kauzë kombëtare. Dhe do të mbash përgjegjësi, do duhet të përballesh me qytetarët shqiptar. Tani banorët janë treguar shumë qetë, por çdo gjë ka një limit dhe duhet bërë shumë kujdes sepse këto provokime do vi një moment që do të përshkallëzohen. Tani banorët nuk duan gjakderdhje me këta policë. Qofse do Edi Rama të vi ta bllokoj rrugën vetaj, pse dërgon këta? Le të vi Sandri ta bllokoj rrugën. Kemi për gati një vit që dëgjojmë se ka ardhur fundi Edi Ramës se askush nuk e ndjek atë. Por siç duket muajt kalojnë dhe situata është e njëjtë. Ju edhe sa do të vazhdoni të qëndroni në protestë? Se më duket pak si deja vu tani, të njëjtën gjë thonin për Sajmir Tahirin, për Fatmir Xhafën, për Arben Ametajn, dhe të gjithë këta një nga një ranë, siç është ajo koha vjeshtës që bin gjethet, edhe qeverisë po i bin gjethet një nga një. Ju edhe sa do rezistoni? Ne sa po kemi filluar. Energjia jonë është e pashtershme sepse ne marrim frymëzim energji nga qytetarët shqiptar, të cilët janë zot të kësaj toke. Dhe nëse Edi Rama, gruaja Bilalit, mendon që do mund të shkatrojë pluralizmin në Shqipëri me këta oficer policie, sot janë këta njerëz që janë. Nesër do të jenë diçka më shumë. Do të thoni që protesta do të tejkalojë Unazën? Do të tejkalojë Unazën, pra nuk do të jetë vetëm... Po kjo është protestë për pluralizëm tani. Se kjo po bllokon protestën. Do të fitojmë pluralizmin dhe pastaj do të vazhdojmë deri të mbrojmë shtëpiat që të anullohet projekti korruptiv. Dhe ajo çfarë duhet të them është pse Edi Rama kërkon gjakderdhje dhe përplasje me policinë e shtetit, dhe ndërkohë që protesta mbyllet fare thjesht. Edi Rama i thret banorët apo Erion Veliaj, dialogojnë për të zgjidhur hallin e tyre. Pse nuk bëjnë dialog ta me qytetarët? Pse nuk bëjnë?
duhet ta pyesni kryeministrin, pse nuk i ftoni dhe ta zgjidhni me dialog, po i çoni policinë i arrestoni. Arrestimet janë të palishme dhe çdo gjyqtar që do ketë mend t'i dënojë ato duhet të jetë i çmendur. Do të mbaj përgjegjësi ligjore. Të gjithë ata cilët janë burgosur në kohë protestash, janë të burgosur politik në mënyrën absolute dhe do të dëmshpërblehen. A keni kontaktuar me 3 arrestuarit e fundit? Nuk ka lejuar policia jo vetëm që të kontaktojmë me ta, por nuk kanë lejuar as që të marrim informacionin e duhur me ta. Sepse nuk japin as orarin, kur janë thënë do jetë ditën e, na thanë njesh do jetë të shtunën, tash e nxorrën ditën e diel, nuk thonë as orarin, absolutisht as i gjë japin informacion konkret, informacion të saktë, sepse kërkojnë t'i mbajnë gjërat kështu. Tani ajo çka ka rëndësi këtu për t'u vërtetuar është që Edi Rama sot kërkonte gjakderdhje. Unë i përshëndes banorët që refuzun përplasjen me policinë, se ta oficer policie nuk ja zgjidhin dot hallin. Ne mund shkojmë të flasim me drejtorin e përgjithshëm policisë, po ai nuk e ka dorë. Nuk e ka dorë policia, e ka dorë qeveria, të anulloj projektin. Këta s'kan gjë më efektiv të policisë. Pse duhet përplasen banorët me policinë që të mbushi xhepat Edi Rama. Por gjithçka, edhe një herë përsëri, gjithçka ka një limit. E qoftë se sot janë këta që janë, unë nuk e di nesër do vim prap, po pas nesër do vim prap. Ne këtu jemi çdo ditë. Derisa të anullojë projektin. Momenti që janë këto do vazhdoj protesta normalisht. Do vinë ty në të bëjnë dhunë, të vinë, po Zoti i rujt pastaj. Sepse ne përgjigjen qoftë se dhunohen qytetarët, do të jetë e shpejtë dhe pa diskutim e pa mëshirshme, Faleminderit juve. Po studio? Faleminderit Dorjana për gjithçka përcolle.